kjo, qka është ka ndodhë me posën edhe me disa ndërmarje publike në Kosovë, është shumë brengosë. Për është më në rendë parë, në postë dominanë prej fillimi dhe dhe mbarim politika. Është ka hëve për natë, klanet, grupët e interesit, numri madhi i punësvurve, pa përgjësia e stafit u hesë, edhe ka proposën dhe në këtë gjendje që është në prakë falimentime. Kjo është shumë brengose për këtë qytetar të Kosovës. Rëndeju në mene që është domës dashme edhe rrugës që përgjësin të ajapin ata që kam punë gjendin posë në Kosovës, telekomin në Kosovës. A duhet të filloj prokuroria një jetim? Pa tjetër prokuroria është dashë që shboti. Aty 1.000 punëtor, 1.000 diçka punëtor janë ma shumë të pisë teknologjike, kretin strehum njerëz e klaneve, njerëz të partive politike, njerëz që kanë partive politike interes për vota, për nepotizm e sanë. Kjo menoj që është gjenja në posë, shumë shqetsusë. A ka rëzikë që tash të aglabraj, dikush për mes falimentim, proces privatizimi edhe... Është e mundshme që të ndodhë edhe këj fenomen për asyse ka ndodhë edhe ma parë me privatizimu. Mund këtë këtu edhe planet sekrete, konspirative që ishte mas nesit që kam përposin këtë situatë dhe që nesë dikush të privatizoj që të mbive që atë shpërë. Këte e shosi marifetlëk i qeverisë, në më thoni pushtetit tonë, e cila qëllimi është domethënë e prunën këtë gjendje që domethënë ta falimentoj e që nesër domethënë dikush i tyre ta blen për pak para. Domethënë kjo punë është më qëllimisht. Në këtu po të kishte domethënë një shtet të drejtë e demokratik, do duhet të mirë prokuroria si erdhi drejt e gjigonti në këtë rast Poste Telekom Kosovës që të vjetë të falimentimi edhe të ditë domethënë të dalin para drejtësisë shkaktare dhe këta që e prunë në këtë gjendje. Po kjo nuk bëhet, sepse edhe ata njerëzën që faktikisht që kjo qeveri, që vitet më parshme i kanë qitë në ato poste dhe kur njetë, sikur sepse gjitha rastet tjera nuk shkun deri në fund, nuk u shqyrtuan, ose edhe ato që u shqyrtuan dalën të pafajshme, dalën fjalat jo që si ishin fajtore, dalën të drejtë kushtimisht. Që nga kjo qeveri, po ato përparshmet nuk pritet asgjë e mirë, përveç se shkatërrimi. Tash pas saj vjen shkatërimi i radhës dhe kështu me radhë. Domethënë do të jetë një nga gjigantët e fundit që po shkatërron politika. Po, një nga gjigantët e fundit, pastaj kush e ka radhën, këta që ka mendon që duhet me shkatërru, do ta bëjnë këta. Mirë, po një pjesë fajt, pjalo, kushtimisht po them edhe vetes, pse unë s'po reagoj, këtë rast ne s'po reagojmë, jemi në gjumë, letargjik, domethënë, mazisa riu, po flejmë. Kështu në përgjithësi mendë që unë njerëzit thotë, kështu nuk bën, kjo qeveri bën kështu. Po asë në përdojësu nuk delë, të më thonë nuk di që ka është ndodhë me neve. Thi është me neve, nështë asë sociologët, asë psikologët, ma eminent, nuk dinë me në definuat që ka është ndodhë. Kësi popullë dhe më, kështu me nejtë, që të vësë së pëndodhë asë gjohë, kjo ndodhë vetë me nje. Veq edhe shpirtin që sa kanë morë, kjo shtet që është i parin botë që është kjellë popullën e vetë. Pse mësë për kurdisë, kanë përfitimet e vjeta. Ka limitet e vetë asë se lipë, në fund i ndojnë si pas kategorive edhe prap e morin. Kështu që vete popullet të pësu, që ta zotnit që janë në fotelje, që se ndërën fotelën, shpijet e rje për fotelje se ndërën. Shumë pa të keqë, po kjo është realitet, po një barometr i popullet që të qeshë, që shesë libra. Kështu që popullet o të pësu, fjasko. Edhe kjoj popullë është para greminës vetëm edhe një gjysë hopje dhe me ronë greminë. Një lutëm shumë, një të kënë pak përsideron të këti popullë, se popullë i ka ullë fotelje, edhe popullë i ngritë dhe i gjunë, jashtë. Kështë që këta vetë, pëse na jo, unë absolutisht jo. Për 20 vjetë është frëzu Poste Telekom Kosovës. E pa diri sa i patër interesat e vjetë, edhe djetër me doat atë balonësin, kushtohet qyshësi, kënë në i di. Ta është dikush, dikona ka prish qefin, e më habetin edhe ka marrë për zë zërë. Kush pretendon ju se do ta, si me thonë, do ta glabroj, do ta përbi? Po unit i ju, që ta që janë për shtetë. Se popli ju. Devolli? Pa jo morë vesh devolli veç prej filimit.
dihet me kënë është edhe dihet që ka bënë edhe kështu që Devolli, Devolli edhe zë më bojdi që e kanë bënë një farë mërveshje të faqë e zezë në kërrez të poplit e poplit pagun ata zotnit kapitalizohet. Prokuroria? E, prokuroria e, prokurori s'po të me thokë kërgjë se prokurori në kokë të asë një që asë kushtë, asë prokurori, asë që kokë. Ju lutëm, kur Saladeri Burgosit, kur Saladeri Burgosit edhe lidhen pranga, e pse një, pse një joni këtu jo, për asë kemi britë prej Zotit, po kemi litë këtu, edhe këtu ka ka pjesht që përshkelem nga.